Allahu na i falë gabimet. Nënë, a më do Allahu i lartësuar mua çdo herë? Pyeti djaloshi. Sigurisht, biri im, Allahu i lartësuar të do shumë. Vetëm kur jam djali mirë? Ashtu është, kur të jesh i mirë, të do edhe më shumë. E kur nuk ri urt, a më do edhe atëherë? Po, edhe kur nuk ri urt, Allahu i lartësuar të do. Djaloshi mendoi, e pastaj vazhdoi. E pse më do kur nuk ri urt? Biri im, Allahu i lartësuar nuk e do prapsin tënde, pra punën e keqe, por ty të do. Ah, nëse është kështu, atëherë do t'jemi murt. Ndoshta, vetëm kur harroj. Amar, çdo kujt mu t'i ndodh që të harroj, madje edhe unë dhe baba yt, të rriturit, ndonjëherë harrojmë. E ndonjëherë veprojmë edhe punë që nuk janë të pëlqyera. Amar i pyeti përsëri. Dhe çfarë bëni pastaj? Pastaj, pendohemi sinqerisht dhe lusim Allahun e lartësuar që të na falë, sepse e dim se ai është që falë shumë. Prandaj e lusim me shpresë se do të na falë, duke u falënderuar ndjenjave të mira të cilat ai na ka dhuruar, na ndihmon të jemi të mirë. Nëse them se jam penduar për gabimet e mia, a do të më falë Allahu i lartësuar gabimin dhe ndihmoj të më kujtohen obligimet e mia? Po, birim, sigurisht që do të falë, asnjëherë mos harro se Zoti yt të do shumë. Vërtet, Allahu shumë falë dhe shumë më shiron. El-Bekare 182.